Aleanca për mbrojtjen e teatrit vion betejën e ligjore që pas shëmbjes së godinës së institucionit kulturor. Së fundmi është kërkuar nga SPAK që të sekuestroj truallin e teatrit me pretendimin se aty ka element të veprës penale. Do ta kërkojmë deri në fund vendosjen e sekuestrës preventive, jo vetëm mbi truallin, por dhe mbi projektin, të cilat në këndvështrimin tonë dhe në lexim të dispozitave ligjore janë në produkte të veprave penale. Duke u drejtuar personalisht ambasadorit Soreca, regjizori Edmond Budina u shpreh se nuk ka besim tek ai dhe reforma në drejtësi. Sepse ai në të gjithë këtë kohë nuk është shprehur fare për çështjen e teatrit kombëtar, ose ka bërë një reagim tepër të vagët në një kohë që Parlamenti Europian, deputet të Parlamentit Europian kanë reaguar. Aleanca për mbrojtjen e teatrit ka depozituar 6 kallëzime penale në Prokurori dhe kërkon rindërtimin e teatrit në vendin ku ishte dhe ashtu siç ishte.